Qetësia parastuhis. Më në fund, Stana është rikthyer me një këngë të re. Shqiptari nga Malizi ka publikuar projektin e tij të titulluar Noel, duke shfaqur edhe me videoklip, ndërsa përmes saj solli edhe aromën festive, ashtu sikurse këngët e kolegëve të tij që kanë motive feste. Stanaj nuk u rikthye vetëm, por në bashkëpunim me producentin Tommy Profit, ndërsa kënga është pjesë e albumit të Profit. Stanaj ka kohë që i mungon tregut muzikor me prurje, por këngëtari na kishte premtuar se shumë shpejt do të rikthehet super fuqishëm. Edhe ashtu ka bërë. Ai na kapi në befasi të gjithëve, pa dikë më parë, kur nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale tregoi se ka bashkëpunuar me Ariana Grande për një album të saj të ri, Positions. Ai ka shkruar tekstin e njërës prej këngëve të albumit të saj, dhe ky është një hap shumë i madh i rëndësishëm për të, dhe ne jemi tepër krenar. Stanaj është një këngëtar dhe kompozitor shqiptar i rritur në New York. Si një interpretues i ri, duke kënduar që kur ishte 6 vjeç, Stanaj ka performuar në shumë vende në të gjithë Amerikën dhe Europën. Ati ju dha mundësia në moshën 14 vjeçare për të kënduar për Papa Benediktin e 16. Ai ka tërhequr vëmendjen e shumë personazheve të njohur, si për shembull Kim Kardashian, e cila ka shpërndarë në rrjetet sociale coverat e tij. Po sigurt ju themi se Dafina Zeqiri dhe Ylli Limani po sillin një bashkëpunim. Nuk e dim sa të vërteta janë këto zëra, por fansat po aludojnë së fundmi se dyshja ka bashkuar forcat për të ardhur në një duet. Shkak janë bërë fotot dhe videot që Ylli dhe Dafina kanë postuar së fundmi nga studio dhe vende të tjera të ndryshme në shoqërinë e bashkëpunëtorëve të tyre. Duke qenë se në këtë kohë nuk ka as koncerte, nuk mund të themi se jam duke bërë bashk për ndonjë koncert, dhe pse kanë miqësi të ngushtë me njëri tjetrin. Për të qenë të sigurt, duhet që njëri prej tyre të reagojë, dhe deri atëherë ne po kryqëzojmë gishtat. Duke qenë se janë të dy artistët më të mirë në industrinë e muzikës aktualisht, me siguri ky bashkëpunim do të bënte nami. Ylli Limani publikoi pak ditë më parë këngën Leje. Ndryshe nga këngët pasardhëse, Ylli nuk ka realizuar një videoklip për këtë këngë, por ka sjellë në mënyrën e tij më të thjeshtë. Së fundmi, në mediat e huaja kanë qarkulluar lajme për romancën e re të këngëtares Selena Gomez me lojtarin e NBA, Jimmy Butler. Aludimet nisën pasi 28 vjeçaria dhe 31 vjeçari u pan duke darkuar me shoqërinë njëri tjetrit. Selena Gomez është me Jimmy Butler në Lucien, duke si një takim, 100% sigurt se ata ishin atje së bashku, por nuk mund të flasin se ishin vërtet një takim, por ata ishin së bashku, ka treguar një burim për mediat e huaja. Pas disa kohësh single, duke se këngëtarja po i jep një shans njohjeve të reja, pas eksperiencës as pak të mirë që kaloi me Justin Bieber. Megjithëse ky i fundit dhe partnerja e tij Hailey po bëjnë më shumë se një vit që kanë kurorëzuar me martesë dashurinë e tyre. Selena vazhdon të komentohet për lidhjen e saj me Justin, dhe ndjekësit vazhdojnë të krahasojnë atë me Hailey.